I fut sa duhet asë, jo duhet shumë e kam të, ore mrena gjingë se valla, gishtin më, vdekshin rob gishtin më dhe në pje, e shifshin gjitha ato, vdekshin rob të ato, e njifshin. Ajo më qeva kishte, i thash, o Kris, po thuj erë të vit tikim të shpia, thash, tanok. Edhe pak, thonë ajo, bom ma bete, bom këshu e leshe, preshe, më the, thash. Thot Krisi. Tha, o tim, tha, po të pyetëm, ma boni me shenjë, tha, e pim cigare. E dalë me Krisin, du pi cigare, me këtë çunin. Tha, po të pyetën, o vlla, tha, mos i thuj shqiptar, tha, o vlla, se kam frikë, tha, o shok. Thuj në italian, tha, o shok, sa ti nokin. Okej. E pim cigare, shkojmë prap në atje. Po kisha armë qefën vdek shirot. Edhe i them unë këtit, kur më pyti, thash, po di ajo italisht me veten time, unë tani, ma thonte birra, shok. Thash, po di ajo italisht, unë s'di. I them, o vlla shqiptar, thash, ku ik mo kjo? O vlla, i morëm porositën, vdek shirot, kena netje 20 minuta, gjysë ore në tavolinë, gjysë ore o shumë, 20 minuta, o shok, 20-25 minuta, jo më shumë. Tha mu, where are you from you? Ore këshu, i them, o Kris, qa thot? Po të pyet thot nga je. I thash, Albania, thash unë. A, tha. Ajo, ja këshu. A, tha. Sa repa, i ka punë mas në leme në e prish për letë të tërgoj me qefer, bu. Rëp në pjellë kush e du rrejt. Rëp në pjellë. Shaj ti po desha.